Në praktikë përballes mjaft rëndësishme kundër Kuksit, trajneri i Tiranës Mireli Osa megjithëse vlerëson forcën e kundërshtarit, shprehet se nuk i druhet askujt në këtë kampionat dhe se në sfida të tilla të trija rezultatet janë të pranishme. Kuksi është një nga ato skuadra që ka treguar nivel deri në këtë moment, nuk është rastësisht kryesuesja e kampionatit, kampionati është shumë i gjatë dhe ndrojtje, me thënë drejtë, nuk kam kashi asnjë kundërshtari. Brenda lojës janë tre rezultate, kështu që ne duhet të jemi të përgatitur që të bëjmë punën tonë në mënyrë që mos të shkojmë deri aty që kërkojmë sa më tepër për të shmangë humbjet. Tekniku 53 vjeçar nuk kërkoi të shpërqendrohej duke folur për derbin e ditës së mërkurë kundër Partizanit dhe theksoi se ndeshja më e rëndësishme për Bardhe Blut është ajo përball Kuksit. Dhe ju po më pyesni përpara për derbin, përpara se më lut me Kuksin, por unë me Kuksin e qyë ndeshje shumë më të rëndësishme sesa ndeshja e derbin me Partizanin. Tirana aktualisht ndodhet në vendin e 4-të në renditje me pikë të barabarta me Partizanin e vendit të 3-të. Teksa në ndritimin e Josës, 24 herë kampionët kanë regjistruar 2 fitore radhazi në kampionat.